Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studi emisionit Opinion, si çdo të hënë martë mërkurë në orën 22:30 minuta e ditën e njëjtën në orën 21. Rene Van Der Linden, kryetari i Senatit të Hollandës, njëkohësisht njëri prej politikanëve më të rëndësishëm në vend, anëtar i Partisë Demokrastiane, presidenti i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës për një periudhë kohë dhe sekretar i Shtetit i Holandës për një periudhë tjetër kohë, ka mbërritur në Tiranë për një vizitë zyrtare. Ai do të qëndrojë 2 ditë në kryeqytetin shqiptar për të pasur takime pothuajse me gjithë aktorët, kryesorë politikë në një moment mjaft të rëndësishëm të Shqipërisë, një moment kur pritet liberalizimi përfundimtar i vizave, në një moment kur Shqipëria pritet të marrë një vlerësim për statusin e vendit kandidat, ku Holanda padyshim do të ketë një vendim deciziv. Rene Van Der Linden ndodhet sot në studion e Opinion për një intervistë shkurtër. Mirë se vini në Shqipëri, Zoti Van der Linden. Shumë faleminderit. Sapo keni mbërritur? Po, sapo kam mbërritur dhe njëkohësisht kam kënaqësinë që të rikthehem përsëri në Shqipëri. Si shkoi udhëtimi? Udhëtimi shkoi mirë. Dhe vi këtu e gjej një mod tipik holandez. Zoti Van der Linden, sa do të qëndroni në Shqipëri? Do të jem këtu deri të premten. Cili është qëllimi i vizitës suaj? Vi këtu me ftesë të kryetares së Parlamentit shqiptar, zonjës Josefina Topalli dhe njëkohësisht edhe për arsyen se një nga miqtë e mi më të mirë, Jan Dibec, një artist mjaft i famshëm në Hollandë, ka mbledhur vite më parë një koleksion me vepra arti mjaft të rëndësishme, të destinuara për Galerinë Kombëtare të Arteve në Shqipëri. Dhe ne rënë dakord që të kombinonim këtë vizitë së bashku dhe të vinim për 1 ose 2 ditë. Në mënyrë që të kemi mundësinë të shohim ekspozitën. Me sa jam në dieni, kjo është një nga dhuratat më të rëndësishme që një individ privat mund t'i dhurojë fondit të artit pamor në vendin tuaj. Është një koleksion veprash mjaft të rëndësishme, disa prej të cilave sot kanë një vlerë mjaft të madhe jo vetëm nga pikpamja artistike dhe vizuale, por edhe nga pikpamja financiare dhe monetare. Valuable, not only in art, but also in money. Jam i sigurt për këtë. Galeria Kombëtare e Arteve besoj se ka shumë vepra arti dhe koleksione të cilat i përkrasin realizmit socialist, por ndoshta nuk ka asnjë përfaqësues të artit modern, asnjë lloj ekspozimi të tillë. Për mendimin tim, ky koleksion përfaqëson një pjesë të historisë së artit, e cila nuk ka qenë pjesë e historisë suaj të zhvillimit të artit. Zoti Van der Linden, kjo është hera juaj e parë në Shqipëri? Jo, kam qenë shpesh herë në Shqipëri si raportues i Asamblesë së Këshillit të Evropës dhe si kryetari i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, por edhe si kryetari i Shkollës së Menaxhimit të Maastrichtit, ndërsa sot jam këtu si kryetari i Senatit holandez. Kur keni qenë në Shqipëri për herë të parë? Duhet këtë qenë rreth vitit 1994 ose 95, si dhe para eventualiteteve të rënies së skemave piramidale. Cila ka qenë përshtypja juaj e parë për Shqipërinë, ideja që kishit? Përshtypja ime e parë, vendi më izoluar në Europë, ose ndoshta edhe në botë. Do të regohemi sinqert dhe do t'ju them se kam mbetur jashtëzakonisht i surprizuar që isha në një vend që ishte kaq shumë i prapambetur në krahasim me zhvillimin që kishte pjesa perëndimore e Evropës. Këtë po e thoni për 1995-ën, kur Shqipëria kishte 5 vjet që kishte dalë nga komunizmi. Më pëlqeu shumë sepse ishte autentik. Njerëzit ishin shumë ikpritës dhe si politikan ishte shumë interesante të shikoje se si fillon një proces demokratizimi, ku sundon ligji dhe respektohen të drejtat e njeriut. Duke qenë pjesë e procesit, duke mbështetur dhe ndihmuar këtë proces dhe për të hyrë dhe për të parë mënyrën se si zgjidhen problemet në vendin tuaj. Të gjitha këto janë eksperienca shumë të rëndësishme për një politikan, sepse është faktori njerëzor ai që vjet në qendër të punës apo vëmendjes në çdo rast. Viti 1995 ka qenë edhe fillimi. Por mendoj se edhe tani, mbas 15 vitesh, ne vazhdojmë ende të kemi shumë probleme mbi mënyrën se si na shkojnë punët në vendin tonë. Unë zakonisht përpiqem që ta vë veten time në vendin e atyre njerëzve që jetojnë në këtë vend, dhe nëse do të shikoni procesin nëpër të cilin ka kaluar vendi juaj gjatë këtyre 15-20 viteve, edhe sot mund ta shohësh këtë zhvillim apo statën të cilin ka arritur ekonomia dhe ka një ndryshim shumë të madh. Shqipëria ka ndryshuar?
Një Shqipëri krejtësisht ndryshe. Unë jam i gëzuar për njerëzit e vendit tuaj sepse ata dëshirojnë t'i përkasin pjesës më të begatë botës. Ka patur shumë varfëri dhe mungese theksuar infrastrukture, mungesa në sistemin arsimor dhe kujdesin shëndetësor, ndërsa sot gjitha këto nuk kanë të krahasuar me 15 vjet më parë. And today we cannot compare it with 15 years ago. Por nga pikpamja politike, ne jemi një vend me shumë konflikte. Edhe gjatë këtyre ditëve që ju vini përsëri në Shqipëri, e gjeni këtë vend me shumë debate dhe mosmarrëveshje politike, kryesisht ndërmjet forcave kryesore, midis socialistëve dhe demokratëve, midis mazhorancës dhe opozitës. Dhe mosmarrëveshja e tyre qëndron këtë herë për zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2009. Cili do të ishte komenti juaj në lidhje me këtë çështje, me këtë konflikt? Në fakt, kjo ishte një nga çështjet më zhgënjyese kur pas një periudhe antarësimi prej më shumë se 15 vitesh në Këshillin e Evropës, ku vjen në jetë praktikat e menaxhimit të demokracisë, sundimit të ligjit dhe respektimit të njeriut, dhe sidomos për mënyrën se si duhet menaxhuar ekonomia dhe politika, apo nëse je në pushtet, në qeveri apo edhe në opozit, duhet me dojmos të punosh për interesin e përgjithshëm kombëtar. Më vjen vërtet keq që ende sot vazhdon të ekzistojë një konflikt midis partisë në pushtet dhe partisë në opozit. Unë gjithmonë i marr në konsiderat dhe kujdesem për të dyja palët, sepse ata që sot janë në pushtet mund të jenë në opozit nesër dhe ata që sot janë në opozit mund të vinë në pushtet nesër. Këto janë rregullat e demokracisë apo jo? Po, këto janë rregullat e demokracisë së vërtet. Por rregullat e demokracisë nënkuptojnë që situatat e caktuara nuk duhen trajtuar vetëm nga këndvështrimi konfliktual, por duhet punuar që të gjendet një zgjidhje në mënyrë që interesat e dyja palëve të përfaqësohen, por mbi të gjitha të jenë zgjidhje në interes të vendit në mënyrë që vendi të ecë përpara. Zoti Van der Linden, a mendoni se ky konflikt që ne kemi aktualisht në Shqipëri do të ndikojë tek e ardhmja e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian? Yes, but I cannot imagine that. Unë nuk mundem të imagjinoj se si partitë politike, partitë e mëdha politike, të cilat kanë një eksperiencë tashmë 15 deri në 20 vjeçare në demokraci, të mos e dinë se në institucione ndërkombëtare ku ato aderojnë, të merresh me politikë nënkupton që duhet të përballesh me mendime të ndryshme. That you have to deal with politics in a way that por në fund të ditës duhet të trajtosh dhe të zgjidhësh problemet në mënyrë të tillë që vendit të mund të ecë përpara. Edhe nëse kjo do të dëmtonte imazhin e vendit tuaj në botë. If it takes too much time to solve conflicts and to, let's say, not to find a common way, then it will also damage the image of the country abroad. And I don't believe. Nuk besoj se ka gjëra aq të vështira sa të kërkojnë kaq shumë kohë. Dhe në një moment të caktuar edhe opozita duhet kuptojë se do të ketë mbështetjen e komunitetit ndërkombëtar, nëse ata i zgjidhin problemet në mënyrën që komuniteti ndërkombëtar përdor dhe aplikon. Po e njëjta gjë vlen edhe për partinë në pushtet. Prandaj ka një lloj presioni që ushtrohet nga Këshilli i Parlamentit Evropian në mënyrë që konfliktet të zgjidhen në një mënyrë më të mirë. From the European Parliament to deal with the conflicts in a better way. But the problem is, Mr. Van der Linden, that each part. Po problemi qëndron se secila palë referohet deklaratës së Këshillit të Europës. And we cannot read. Dhe nuk dimë në një mënyrë korrekte ta lexojmë këtë deklaratë, si duhet ta shohim atë. In a point of view more correct this statement. Asambleja e Këshillit të Evropës ka marrë një pozicion mjaft të qartë që prej pak a shumë gjysmë viti më parë. Deklarata e këtij këshilli nuk është arbitër. Këshilli nuk mund të detyrojë të ndiqet apo të zbatohet një opinion i caktuar. They cannot force a certain opinion. Por unë mendoj se në komunitetin ndërkombëtar, sidomos në Këshillin e Evropës, ne kemi një sër institucionesh të cilat mund të luajnë një rol mjaft të rëndësishëm dhe të ndihmojnë, si për shembull Komisioni i Venecias apo Komisioni për të Drejtat e Njerëzit e të tjerë me radhë. A munden ata ta zgjidhin problemin? You can if you accept Nëse e pranon këto institucione si autoritetin e Evropë që mund të merret dhe që të jap zgjidhje çështjeve konstitucionale, përfshirë këtu edhe kodin elektoral e të tjerë, dhe më pas i pranon përfundimet e nxjerra nga këto institucione, atëherë mund të ecësh përpara. Dhe për mendimin tim,
kjo është zgjidhja për të ardhmen. A mendoni se kjo pamundësi për të gjetur një marrëveshje mes majorancës dhe opozitës është një tregues për nivelin e ulët të demokracisë në Shqipëri? It's a reference of low level of democracy in Albania? Për mua fjala pamundësi është e papranueshme, sepse çdo gjë është e mundur. Nuk ka gjëra të pamundura, gjithmonë nëse ka një vullnet politik. Mbase kjo kërkon kohë. Tashmë kemi humbur më se një vit kohë. Është e vërtet, një kohë shumë e gjatë, dhe kjo po e dëmton vendin, imazhin e tij dhe nëse e shes se çfarë ka ndodhur në Shqipëri nga pikpamja e zhvillimit ekonomik, besoj që këtë duhet ta shohin edhe partitë politike e të marrin përgjegjësitë për të gjetur mënyrën për ta zgjidhur konfliktin që është krijuar midis dy partive më të mëdha në vend. Për një vend që humbi 45 vite në komunizëm, një vit e gjysmë tjetër i humbur është shumë. Kjo është e vërtet. Por për mua që vi nga një vend tjetër, është e lehtë të thuash duhet të bëni kështu apo ashtu. Por ajo që dua të them duke parë edhe vendet të tjera të Evropës lindore, juglindore, mendoj se duhet të merren parasysh edhe faktorët historik. Dhe sigurisht që ju keni nevojë për më shumë mbështetje dhe ndihmë nga komuniteti ndërkombëtar. Ju keni ardhur në Shqipëri si kryetari i Senatit Holandës. Si janë aktualisht marrëdhëniet Shqipëri-Hollandë në këtë moment? Çdo ditë më mirë. Fakti që jam këtu sot me ftesë të kryetares Parlamentit është një nga ilustrimet e këtyre marrëdhënieve të mira. Ndërkohë që ka edhe një rritje interesi për sektorin e arsimit edhe në vendin tuaj. Këtu ka një sër organizatash holandeze që janë aktive në fusha si asistenca për zhvillimin. Njëkohësisht ka edhe prezencë kompanish holandeze që fatkeqësisht vinë këtu më shumë për të cilë produktet e tyre se sa për të investuar në aktivitete prodhuese. Megjithatë, mendoj se në një të ardhme të afërt do të ketë mundësi shumë të mëdha për një sër sektorësh ku mund të shfrytëzohen mundësitë e bashkëpunimit ekonomik. Mendoj se prezenca e kompanive holandeze në Shqipëri është e jetë e vakët. Cilat janë arsyet? A është Shqipëria shumë larg Holandës? Ndoshta nuk ka kushtet e duhura për investime. Unë mendoj se për vendin tuaj ka vende shumë aktive nga pikpamja ekonomike, si për shembull në Itali, Austri dhe Greqi. Sidomos këto të parat sepse janë vendet tuaja fqinje dhe sigurisht që është shumë e lehtë të bësh biznes. Sidomos nëse vëre që shumë shqiptar flasin italisht dhe kjo e bën komunikimin edhe më të thjeshtë. Së fundmi, Parlamenti Europian ka votuar për liberalizimin e vizave për Shqipërinë dhe Bosnjën, dhe kjo për ne është një moment i rëndësishëm. Por çfarë kuptimi ka kjo për europianët? Besoj se në radhë të parë kjo ka shumë kuptim për vendin tuaj, sepse liria e qarkullimit është e rëndësishme për mënyrën se si njerëzit krijojnë përshtypjet e tyre. Nëse studentët, artistët do të udhëtonin lirisht nëpër Evropë, po kështu edhe politikanët apo edhe njerëz që kanë dëshirë të udhëtojnë për turizëm, për të vizituar vendet e Evropës perëndimore, ata do të krijojnë përshtypjet e tyre dhe do të krijojnë idetë e tyre e kështu do të formojnë një sjellje të re. Kjo është mjaft e rëndësishme për vendin tuaj, për njerëzit tuaj. Një qarkullim i lirë pa viza nënkupton që ju të mund të udhëtoni lirisht, që të mund të qëndrosh deri 90 ditë në një nga vendet Schengen. Por kjo nuk nënkupton se ke të drejtën dhe lirinë të shkosh e të punosh. Pra, kjo liri nuk të jep të drejtën të shkosh të kërkosh një punë në ndonjë nga vendet Schengen. Gjithsesi për studentët për shembull, që duan të shkojnë për studime afat shkurtra disa mujore, besoj se do të krijohen më shumë lehtësira. Po krijon kjo ndonjë ndjenjë frike tek ju? Se mos ndoshta skenaret e vendeve si Belgjika dhe problemet që pati me serbët dhe maqedonasit, apo eksperiencat e Francës me romët, mund të jenë edhe për ju.
Besoj se një pjesë varet nga informacioni që njerëzit e vendit tuaj do të marrin paraprakisht, sepse është shumë e rëndësishme që të ketë një komunikim shumë të mirë midis institucioneve zyrtare të vendit tuaj dhe popullit. Kështu që ata nuk do të krijojnë përshtypje të gabuara në lidhje me mundësitë që të ofron liberalizimi i vizave. Në fakt, nuk guxon të hapësh as televizorin, sepse nuk flitet për gjë tjetër. Ministre zyrtarë që udhëtorin për Shqipëri e flasin, i shpjegojnë njerëzve kuptimin e saj dhe detaje si 90 ditë qëndrimi maksimumi e tjera si këto. Ky është hapi i parë, por edhe shumë i rëndësishëm. Unë mund t'ju them se kur isha në Serbi u takova me të rinj, të cilët më thanë se ishte papranueshme, dhe sa ta kishin madje më pak liri qarkullimi se sa kishin patur në ditët e komunizmit. Sigurisht që për të rinjt, veçanërisht, është shumë e rëndësishme që t'u thojnë pa patur probleme. Më para ta duhet paguanin për vizën e tyre, të paraqitnin aplikimet pranë zyrave përkatëse, ndërsa tani ata thjesht mund t'u thojnë pa patur kokçarje si këto apo ndonjë pengesë tjetër. Mr. Van der Linden, Zoti Van der Linden ka pasur shumë zëra, madje është reflektuar dhe në media, se ka pasur disa europarlamentarë holandez, të cilët kanë qenë dhe janë kundra liberalizimit vizave për Shqipërinë dhe Bosnjën. Sa e vërtetë është kjo? A ka ende një hije hezitimi nga pala e përfaqësuesve holandez? Nuk besoj. Sigurisht kanë qenë disa të cilët kanë hezitime apo edhe kundërshti, por nëse e keni fjalën specifikisht për përfaqësuesin holandez, nuk besoj se përbën ndonjë lloj pengese. Members of the European Parliament coming from the Netherlands, there is no obstacle at all. Of course, Sigurisht që në Holland ka një debat një lloj si edhe në shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian në lidhje me procesin e pranimit të anëtarëve të rinj të familjes evropiane. Kjo vlen edhe për Turqinë, Kroacinë, Serbinë, Maqedoninë, por besoj se kjo ka më shumë të bëjë me eksperiencën që ne kemi patur gjatë zgjerimit të fundit të Bashkimit Evropian, ku u bëm nga 15 vende anëtare në plot 27 të tilla. Edhe në Holland ka një lloj rezistence në lidhje me procesin e thjeshtuar apo shumë të përshpejtuar të zgjerimit, dhe është e sigurt se në të ardhmen anëtarë të rinj të familjes evropiane do të konfrontohen me zbatime strikte të ashtu quajturave kritere të Kopenhagenit. Will be confronted with a strict implementation of the so-called Copenhagen criteria. Kështu që procesi zgjerimit do të jetë më i vështirë. Dhe për këtë arsye unë rekomandoj, dhe kjo vlen edhe për vendet të tjera si Kroacia, Serbia, Turqia e të tjerë, se zbatimi i kritereve të Kopenhagenit është në radhë të parë në interes të vetë vendit, dhe në radhë të dytë është e rëndësishme që procesi reformave, në rastin konkret për vendin tuaj, Shqipërinë, të jetë sa më i fortë, strikt dhe në një linjë me politikat e Bashkimit Evropian. Is strong, tough and completely in line with the regulations of the European Union, so that in the future, kështu në një të ardhme të afër do të jetë shumë e lehtë që vendi juaj të integrohet dhe të përshtatet me standardet evropiane. A vuan akoma Europa nga sindroma e zgjerimit? Nuk do ta përcaktoja si vuajtje, por nga njëra anë është procesi i zgjerimit i cili nga pikpamja politike dhe njerëzore ka qenë një proces i mrekullueshëm. And from the political point of view and also the human point of view, it was a wonderful process. E ka fuqizuar Bashkimin Evropian, po ashtu edhe vendet anëtare të reja. Por nga ana tjetër ishte momenti kur e gjitha kjo duhet konfrontohej edhe me krizën ekonomike. Kështu që të dyja këto fenomene së bashku duhet të përballeshin me një lloj rezistence dhe kritike që vendet anëtare të Bashkimit Evropian i bën procesit të fundit të zgjerimit, sidomos në rastin e Rumanisë dhe të Bullgarisë. Dhe kjo nuk ishte për faktin se Bosnja dhe Shqipëria janë dy vende ku shumica e popullsisë është muslimane. Jo, madje unë do të thoja personalisht jam në favor të pranimit edhe të Turqisë. Sigurisht me kushtin që ata të plotësojnë kriteret.
Kështu që nga ana e Bashkimit Evropian kemi një angazhim po ashtu edhe nga Turqia dhe nga ana e saj e ka një të tillë. Prandaj unë shpresoj që shumë shpejt pasi Turqia të ketë plotësuar kriteret dhe standardet e kërkuar të bëhet antare. Por unë jam totalisht kundra të diskutuarit të pranimit të vendeve nga pikpamja fetare, qofshin myslimane apo të krishterë. Ndoshta ju e dini se kam qenë një nga promotorët kryesorë të dialogut ndërfetar. Kur isha presidenti i Asamblesë të Këshillit të Europës, Konventa e Drejtave të Njerëzit, e cila feston 60 vjetorin e saj këtë vit, pra kjo konvent është një nga më të rëndësishmet e cila i jep një përgjigje shumë të qartë të gjitha këtyre çështjeve të ngritura. Which gives clear answer on this question. A mendoni se në 8 apo 9 nëntor Këshilli i Ministrave të Brendshëm Bashkimit Europian, si hallka e fundit e këtij procesi, do të pranojë liberalizimin e vizave për Shqipërinë dhe Bosnjën? Unë jam shumë optimist dhe ka shumë sinjale, shumë premtuese se një gjë e tillë do të ndodhë. Por në të njëjtën kohë i them miqve të mi shqiptar që të marrin sa më shumë informacion në lidhje me atë çka nuk kupton lëvizja e lirë e qytetarëve në Evropë. Në rastin tuaj, nga Shqipëria drejt vendeve Schengen, në mënyrë që të shmangen shumë zhgënjime më pas. Pas një vendimi të tillë, që shpresojmë të gjithë do jetë pozitiv, Kosova do të mbetet enklava e fundit e izoluar në zemër të Europës. In the center or in the heart of Europe. A është e drejtë kjo, Zoti Van der Linden? Fair, Mr. Van der Linden. Unë nuk do të flisja për drejtësi apo pa drejtësi. Gjëja më e rëndësishme është që të shohim drejt perspektivës afatgjatë të Ballkanit dhe të Bashkimit Evropian. Dhe është e rëndësishme që të flasim për një perspektivë ku të gjitha vendet e Ballkanit të ecin në procesin e pranimit në Bashkimin Evropian. Kjo do të kërkojë kohë padyshim, ndoshta do të marrë pak më shumë kohë se sa dëshironi ju, por në këtë aspekt marrëdhënia midis Kosovës dhe Serbisë është mjaft e rëndësishme, do të thoja kyçe. Kështu që të dyja palët kanë punë për të bërë. E di që është shumë e vështirë, sidomos po të kthesh kokën pas, por nëse shikon përpara, mundësitë dhe sfidat që të presin është mjaft e nevojshme. Unë mendoj se pas vizitës sekretares Shtetit Hillary Clinton, diçka do të lëviz, apo jo? Unë shpresoj se po, sepse në Evropë kemi shumë shembuj të cilat tregojnë se të rinjtë e një vendi janë shpeshherë viktima të burgosur të kaluarës dhe ende e kaluara është një blokadë për të ardhmen. Atëherë do të ketë diçka gabim në mënyrën se si po sillen politikanët në kurrizë të interesit të vendit. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Europian do jetë mbi bazën e zgjerimit që do të bëhet për një grup vendesh të Ballkanit Perëndimor, apo mbi bazën e performancës që do të ketë çdo vend? Sepse kryeministri grek, Papandreou, ka bërë një propozim kur ishte ministri i punëve të jashtme, që kërkonte që deri në vitin 2014 të gjitha vendet e Ballkanit bëheshin pjesë e familjes europiane, qëse është dhe 100 vjetori i luftës së parë botërore. Unë nuk mendoj se në të ardhmen ne do të kemi një Big Bang të dytë ku një numër vendesh do të bëhen antarë të Bashkimit Evropian në të njëjtën kohë. Besoj se kjo do të ndodhë rast pas rasti, vend pas vendi, dhe mund të ndodhë që dy vende të bëhen njëkohësisht antare, por kjo gjithmonë e bazuar mbi performancën e secilit vend në vete. Hapi më i rëndësishëm i Shqipërisë pas liberalizimit të vizave do të jetë marrja e statusit vendit kandidat për Bashkimin Europian. A mendoni se Shqipëria është në rrugë të mbarë në këtë drejtim? Është bërë shumë progres, por ka ende një rrugë të gjatë për të bërë. Duhet marrë parasysh që Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian dhe vendet anëtare do të jenë shumë më strikte se në të kaluara në lidhje me këtë proces.
Prandaj nga njëra ani takon vetë shqiptarëve të tregojnë se ata dinë të bëjnë progres. Dhe kemi parë një shembull mjaft mirë në Turqi, kur Akpak mori pushtetin, ata u bën një dorë shumë e fortë dhe treguan shumë vullnet politik. Patën një impakt në lidhje me procesin antarësimit të Bashkimin Evropian, ndërsa tani procesi po ecën gjithmonë më ngadalë. Prandaj takon vetë vendit në radhë të parë që tregoj angazhimin e tij për proceset e reformave dhe zbatimin e kritereve të Kopenhagenit. Në këtë drejtim, nuk mund të kërkosh një vendi antar të Bashkimit Evropian të marrë një pozicion më fleksibël kur vetë vendi nuk angazhohet dhe merret seriozisht me këtë. Dhe opinioni im është se që në fillim duhet të bëhen detyrat e shtëpisë në mënyrën e duhur, dhe këtu si partia në pushtet, ashtu edhe ajo në opozit, kanë përgjegjësitë e tyre. Si e shikoni situatën në rajon? Një rajon që ka qenë shumë problematik për një kohë gjatë, ku problemet ekonomike ndërturen me ato politike, si për shembull Greqia aktualisht. Jam shumë i kënaqur që e vëre dhe e deklaroj se Shqipëria luan një rol mjaft pozitiv në rajon. Nuk është pjesë e mungesës së stabiliteteve. Ka një rritje ekonomike e cila ka qenë shumë e lartë në të kaluarën, por edhe sot është pak më e lartë se mesatarja e BE-s. Dhe nga pikpamje fetare Shqipëria është shumë tolerante dhe moderuar, kështu që mund të ishte një shembull i mirë për shumë vende të tjera. Moderate country, so it could be an example for other countries, and also. Ajo gjithashtu duhet luajë një rol edhe në marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë, gjithmonë në një mënyrë pozitive duke kontribuar në zgjidhjen e problemeve dhe jo në krijimin e tyre. BE nuk ka një qëndrim të përbashkët në lidhje me njohjen e shtetit të Kosovës. Janë ende edhe 5 vende të cilat nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, në veçanërisë Spanja, që është një vend jo pak i rëndësishëm. Cili është mendimi juaj për këtë? Mendoj se Spanja nuk është e vetmja sepse janë disa të tilla. Çështjet si këto nuk vendosen me mazhorancë votash, këto janë çështje që ju takojnë në mënyrë autonome secilit nga vendet anëtare dhe kjo do të thotë që këto probleme do të zgjidhen nëse të gjitha vendet individualisht do të pranojnë Kosovën si një vend pavarur, dhe deri më sot kjo gjë ende nuk ka ndodhur. Until today, they didn't do so. Kam parë shumë turistë holandezë që vizitojnë Shqipërinë në sezonin e fundit turistik. Mendoni se Shqipëria është një vend atraktiv për Holandën? Albania is I can speak on my own experience. Për këtë mund të flas nga eksperjenca personale. Sigurisht që Shqipëria është mjaft tërheqëse për sytë e një turisti. Herën e fundit që kam qenë këtu, kam parë se vendi juaj ka shumë për të ofruar. E keni shkelur gjithë Shqipërinë? E keni vizituar atë? Jo të gjithën, por kam parë një pjesë të veriut, të Bregdetit dhe një copës nga jugu. Ju keni një kombinim të maleve, Bregdetit, zonave të ndryshme klimaterike dhe shumë diell. Dhe nga ana tjetër, keni edhe shumë mundësi në ofrimin e shërbimeve në sektorin e hotelerisë dhe të infrastrukturës. Prandaj për mendimin tim ju keni një perspektivë të shkëlqyer për zhvillimin e turizmit në të ardhmen. Zoti Van der Linden, pyetja e fundit, a është e vërtetë që ju keni në kujdestari edhe disa fëmijë shqiptar? Ne kemi adoptuar 2 vajza kur ato ishin 7 vjeç dhe erdhën për të jetuar me familjen tonë kur ishim në Luev të Belgjikës.
Ato na e ka sjell At Zef Pëllumbi, i cili gjithashtu ka qenë në shtëpinë tonë, ku kemi kaluar disa ditë së bashku me gruan time dhe fëmijët. He spent some days with my wife and me and our children, so I had a great respect for him. Unë kam një respekt shumë të madh për atë njeri. Unë mendoj se ai njeri ka vuajtur shumë gjatë regjimit të Enver Hoxhës dhe është një njeri i madh. Besoj se ajo që e ka bërë atë njeri të madh ka qenë fakti se ai ishte një njeri i vërtet, dhe kishte një sjellje shoqërore të jashtëzakonshme, dhe kishte një ndjenjë mjaft të fortë drejtësie në shpirt. Shumë faleminderit për intervistën. Ju falenderoj që keni qenë këtu sonte dhe ju uroj t'ja kaloni sa më mirë në Shqipëri. Shumë faleminderit për ftesën. Unë do të kem një sër takimesh me Parlamentin, partinë në pushtet, opozitën dhe sigurisht do të vizitoj ekspozitën koleksioni Jan Dibec. Faleminderit. Faleminderit. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Van der Linden, kryetari Senatit Holandës, në një vizitë zyrtare në Shqipëri, njëri prej politikanëve më të rëndësishëm vend, ish-Sekretari Shteti për politikën e jashtme dhe ish-presidenti i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës. Të rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.